Tre persona kanë humbur jetën mëngjesin e sotëm dhe një tjetër ka ngelur i plagosur pas një aksidenti rrugor në aksin Gramsh-Skënderbegas. Një makinë tip Forestrat me targa A037 FH, në të cilën udhtonin 4 persona, ka humbur kontrollin dhe ka dal nga rruga, duke rënë në një lartësi rreth 20-25 metra. Si pasoj, ka gjetur vdekjen Aleksandra Taragjini, 47 vjeç, me profesion mësuese nga fshati Skënderbegas, kryeplaku i fshatit me kollar, Yzafer Cingërima, 51 vjeç, dhe shtetasi Artur Ibro, 25 vjeç. Sa ka ishka mbetur i plagosur Mehmet Taragjini, 52 vjeç, bashkëshorti i mësueses që humbi jetën në këtë aksident. Si pas bluzave të bardha të spitalit e Elbasanit, mësohet sa i është jashtë rezikut për jetën. Ndërkohë, policia mbritur në vëngjarje, ka nisur hetimet për zbardhjen e shkaqeve të këtij aksidenti.